Kur e shohim më shumë se fjalë eliminatës. O ti miksi që je i ditshëm. Akoria, 1 minutë. O Idrizi këtu, Idrizi lutem. Ti më numëron. Ku ka dështuar qeverisja? Po pse? Po Akoria, nëse ti lirisi apo jam në studio. Idrizi, ku ka dështuar qeverisja? O Blend, a ka dështuar? A ka mundësi ta lësh? Ti pas sa numëron sa herë ka përdorur fjalën çamërit. Ku ka dështuar qeverisja? Po lutem pra. Ku ka dështuar qeverisja? Lutem me zotin Idrizi. 1 minutë. Lutem. Po lëre fjalën me hapës e ke këtu. O Akoria, ke live për po të live. Çfarë rëndësie ka fjalimi? O Idrizi, sepse ku ka se ku ka dështuar ti më thu ke përdor 40 Idrizi ku ka dështuar qeverisja a mund më jesh për jetë lutem lutem ku ka dështuar o po ja po çfarë më burr fjalimin atë se ti do bën fjalim më shumë për çfarë ka dështuar qeverisja 1 minutë ku ka dështuar qeverisja tani qeverisja që padyshim e detektojmë të gjithë.